Familjar të afërm, nxënës e qytetar, pas ditën e së martës i kanë dhënë lamtëmirën e fundit 15 vjeçarit LB, nxënës i shkollës së mjekësisë Luciano Motroni në Prizren, i cili dje humbi jetën tragjikisht si pasojë goditjes me thikë gjatë një përleshje mes disa të miturve. Një përleshje ndërmjet 5 personave të mitur që kanë ndodhur të hënën pas orës 10 në rrugën Ilberfane në Prizren ka përfunduar tragjikisht për 15 vjeçarin me inicialet LB. Sipas policisë rajonale të Prizrenit, njëri nga të mitur e dyshim të ka goditur viktimen me thikë duke i shkaktuar lëndime serioze nga të cilat viktima ka humbur jetën. Zyrtarët policorë kanë pohuar se si pas informatave fillestare rezulton se viktima dhe të dyshuarit tjerë janë nxënës të shkollës së mesme të mjekësisë Luciano Motroni. Lidhur me këtë rast tragjik, Prokuroria Themelore në Prizren përmes një komunikate drejtuar medjave ka kërkuar nga gjykata që ndaj të miturit që ka shkaktuar vrasjen të caktohet masa para burgimit, ndërsa dy të miturit e tjerë që kanë marrë pjesë në përleshje janë liruar në procedurë të rregullt. Kjo ngjarje ka të nditur edhe drejtuesit e shkollës së mjekësisë dhe autoritetet komunale në Prizren, të cilat e kanë dënuar këtë akt të rëndë.